E qartë, mirë, ndërkohë edhe emisari i Bashkimit Evropian, pra Miroslav Lajça, ka përgatitur, le të themi, terrenin e tij për të përcaktuar këto masa ndëshkuese për Kosovën, nëse nuk depërshkallëzohet situata në veri të vendit. Por a mendoni se do të jenë të mundshme të hyjnë në fushë këto masa ndëshkuese ose sanksione? Normalisht çdo vendim i Lajçakut dhe i Borrellit duhet që të ketë përkrojen e 27 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, pasi që vendimet kryesore e merren nga Këshilli i Ministrave dhe liderët e secilit shtet. Ende nuk është e qartë se cilat pritet të jenë, domethënë, sanksionet e para, mirë po ato pritet që të jenë të lehta, sikur mungese e përfaqësuesve të Kosovës në takime të ndryshme ndërkombëtare, konferenca, si dhe ndoshta edhe anulimi i konferencës së donatorëve që ishte pritur të mbaj diku në shtator apo në fillim të tetorit, konferencë e cila arritte direkt nga marrëveshja e Orit dhe Brukselit e arritur mes liderit të Kosovës Albin Kurti dhe atij serb Aleksandar Vučić.